Socialistët dhe demokratët konsumuan më shumë politik dhe pak dakordsi në Komisionin e Ligjeve, ku nisi diskutimi për ndryshime në rregulloren e kuvendit. Demokrati Angelida Libeaj akuzoi Partinë Socialiste se tinës ka futur në ndryshimet që propozohen rikthimin e blindimit të deputetit me imunitet, siç ka qenë para ndryshimeve të fundit. Ai kërkoi menjëherë të rreqen e propozimeve nga socialistët. Unë, zonja Hysi, Haxhinasto, si pëllumbat bardet shkruar, deri në datën 2 prill, po punonin për disa çështje. E mban mend fare mirë ti. Një skifter vjen dhe na sjell si propozime pikërisht çështjet e imunitetit. Zotria atje. Ja kohë jeni të friksuar? Doni të vendosni imunitetin edhe në rregullore? Ka shumë keni vjedhur. Kërkesa e Libeajt u mirëprit nga kreu i grupit parlamentar socialist Ulan Balla, i cili u shpreh se do të pranonte çdo variant të propozuar nga PD. Partia Socialiste, grupi i saj parlamentar, asnjë të dhjetën e neneve nuk ka propozuar vet. Shto këtu dhe ato që thonë ju, që sigurisht po e them zoti kryetar, hiqen ato propozime të transpozuara fjalë për fjalë nga kushtetuta në nenet 118-119, të rinë si që janë, ose të shkruhen si që do të kërkonte partia demokratike. Demokratët kërkuan që gjithë debatet të spostojnë në këshillin për mandatet dhe imunitetin, por Balla u shpreh skeptik për pjesëmarrjen e opozitës në mbledhje, pasi bojkoti i mundshëm do të bllokonte procesin në një këshill që ka përfaqësim të barabartë majorancë opozit. Është kompetencë sipas praktikës dhe sipas procedurës së brendshme të këtij kuvendi, jo të Komisionit të Ligjeve, po të një organizmi tjetër brenda kuvendit që është Këshilli për Mandatet dhe për Rregulloren. Pse erdhën te Komisioni i Ligjeve? Erdhën te Komisioni i Ligjeve sepse në rregulloren e kuvendit kemi rënë dakord që kur është miratuar në 2004 që në Këshillin e Mandateve të Rregullores balancat janë të barabarta. Për këtë qëllim. Të lutem. Por ku e dion më zotja Libeaj kur nuk ikën javën tjetër pra bojkoti? Kush më garanton mua që javën tjetër ti nuk ikën pra? Palët nuk arritën këtë të mërkur konsensus të pjot për ndryshimet në rregulloren e kuvendit. Opozita kërkon që edhe masat ndëshkimore për deputetet të mos merren nga byroja, por nga këshilli i mandateve. Ky propozim nuk pranohet nga të majtët pasi përbërje e këtij organi nuk do të jepte asnjëherë një vendim me shumicë votash. Rregulloren ta shfrytojmë ne për ne.